U bën disa muaj që Sali Berisha ka vënë tellallin e vet gazetën Rilindja Demokratike, që të sajoj dhe të prahap shpifje nga më monstruozet për personin tim. Sot unë vendosa ta hedh në gjyqë rëdën dhe të mos i ndahem deri ditën kur të kem marrë dëmshpërblimin për të gjithë vargun e gjatë të shpifjeve ndaj meje. Mirë po kjo nuk mjafton. Prandaj sot unë dua gjithashtu t'i drejtohem Sali Berishës, psikopatit që mundohet për 10 vjetësh të mbaj peng Shqipërinë dhe shqiptarët. Këtë e bëj personalisht si nën e dy fëmijëve të vegjël dhe jo si bashkëshorte e kryeministrit të Shqipërisë, pavarësisht se e di fare mirë që duke shpifur ndaj meje Sali Berisha përpiqet të hedhë balt mbi baban e fëmijëve të mi. Kryeministrit ndoshta nuk i takon të merret personalisht me një njeri të degeneruar si Sali Berisha, i cili për fat të keq përfaqëson edhe një parti të opozitës, megjithse nuk njeh asnjë parim të demokracisë. Bile, pseudomalsori Sali Berisha nuk njeh as kanunin e maleve, të cilin e propagandonte si kushtetutë të Shqipërisë, kur fatkeqësisht ishte presidenti i këtij vendi. Ilir Meta ka të drejtën dhe detyrën e tij institucionale të mos mbajë asnjë lloj qëndrimi personal ndaj askujt, qoftë ky edhe keqbërësi Sali Berisha, gjë të cilën unë e respektoj në radhë të parë si shtetase e këtij vendi. Kurse unë, gruaja e Ilir Metës, nuk jam përgjegjëse ndaj askujt, përveç familjes time dhe fëmijëve të mi. Prandaj, në emër të tyre, unë akuzoj sot Sali Berishën si një shpifës dhe mashtrues ordiner, si një armik të qetësisë familjare të shumë njerëzve të ndershëm. Unë, Monika Kryemadhi, jam bashkëpronare vetëm në shtëpinë e ngritur me mundë dhe me djersh nga i matë, dhe nuk disponoj asnjë shumë parash që të më lejoj të harxoj $6.000 në Rogner brenda një muaji, sikurse shpif bashkëpunëtori i Sudes Sali Berisha dhe gazetat që ai paguan me parat që u ka grabitur shqiptarëve. Unë Monika Kryemadhi nuk dal sot përpara opinionit publik shqiptar me ndërgjegjen e ndotur nga krimet dhe mashtrimet siç e ka Sali Berisha. Unë Monika Kryemadhi kam një histori krejt të ndryshme nga ajo e enveristit Sali Berisha dhe e fashistit Sali Berisha, apo cop fare e kriminalit të droguar Sali Berisha. Ta di mirë Sali Berisha se unë nuk do t'i ndahem më deri kur ta shoh të fajshëm në gjyq për shpifjet ndaj personit tim, gjë të cilën ai e bën për ditë nëpërmjet RD-s, por nuk përton të bëj edhe duke paguar gazetarët të huaj që citojnë RD-n në shkrimet e tyre të ndyra. I kërkoj ndjes për këtë denoncim publik të gjithë qytetarëve që kanë 1000 halle dhe nuk duan t'ia dëgjojnë as emrin Sali Berishës, këtij bezdisësit të neveritshëm. I kërkoj ndjes edhe gazetarëve që mund të kenë 10 lajme më të mira se ky për njerëzit dhe i siguroj se me paratë që do të më paguajë RD-ja kur gjykata të ketë vërtetuar pa vërtetësinë skandaloze të shpifjeve të kësaj gazete, ndaj meje unë do të blej një thes me ilaçe për të sëmurin psiqik Sali Berisha. Por sot duan ta marrin vesh të gjithë se në listën e gjatë të grave dhe të nënave që kërkojnë një gjyq për krye shpifarakun e ndyrë Sali Berisha jam dhe unë, Monika Kryemadhi. Faleminderit.